Por, revolucioni ka dy aspekte negative. E para, nëse revolucioni dështon, e dje kauzën dhe e forcon pushtetin më shumë. Pra, futesh në një agent politike që o rënohesh vetë, o rënon kundërshtarin. Momentin që nuk ke sukses me revolucionin, ke forcuar kundërshtarin dhe je rrudhur dhe ke groposur kauzën së bashku me grupimin tënd. E ke zhgënjur gjithë popullatën. E dyta që është anë negative e revolucionit, është që revolucioni ekstremizon, polarizon qëndrimet politike, që do të thonë e ndan shoqërin në njerëz revolucionar dhe antirevolucionar, që do të thotë nuk ka të mesme për këta. Pra të gjithë popullatën, intelektualet, individët që mendojnë ndryshe nga revolucioni, këta do e etiketojnë si pro-Ramës. Ndërkohë që ka një pjesë popullsisë shumë të madhe që janë kundër Ramës, por dhe kundër revolucionit. Pra nuk e shohin si opsion revolucionin, duke u drejtu nga Berisha. Pse? Se revolucion do të thotë që ti të sakrifikosh kohën, familjen, ekonominë, gjithçka dhe shkosh pas një agjende politike. Ka njerëz që nuk du të sakrifikojnë tulin qepenin e biznesit vet, që të cilin pushtet Sali Berishën apo Monikën. Nga ana tjetër i duan të arzojnë Edi Ramën. Por, çështja është, a janë vërtet duhet etiketohen si pro-Ramës kjo popullate madhe cila nuk e do Edi Ramën, por nuk do asë përplasjen dhe konfliktin, unë mendoj që kjo është e pa drejtë, që njerëzit të cilët mendojnë ndryshe nga Partia Demokratike të etiketohen që janë pro-Ramës, sepse unë mendoj që është një shtresë e popullsisë e cila është më anti-Edi Ramë, më anti-qeveritare se vetë Partia Demokratike. Do thonë ju pse, sepse ka njerëz të cilët ndryshe nga Rama, nga Berisha dhe Lulzim Basha, s'kanë bërë kur marrveshje me Edi Ramën. Ka intelektual të cilët e urrejnë në mënyrë patologjike këtë qeveri dhe këtë pushtet. Ndërkohë Ilir Meta ka qenë 3 herë me Edi Ramën në koalicion. Atëherë, si mundet të anatemohet kjo pjesë e shoqërisë, e cila nuk është ulur kur dhe s'ka qenë në aleancë me Edi Ramën, të etiketohen sikur janë pro Ramës. Pra taj, kjo është një dëm shumë i madh që i bëhet mendimit intelektual, nga një shtresë e cila mendon që do të vi me forcë në pushtet, gjë e cila ka dështuar